Albin Kurti edhe kësaj radhe, si në rastin e gazit lotsjellës, Albulena Haxhiun po e përdor si armë kundër shtetit Kosovës. Partia Demokratike e Kosovës e ka qëndrimin e qartë, qoftë për propozimin për votimin e fshehtë, qoftë për kandidaten për kryetare të Kuvendit, zonjën Albulena Haxhiu. Ajo çka dua të them sot është që më vjen shumë keq që Albulena Haxhiu nuk ka mësu asgjë nga përvoja e saj në politikë. Unë kam menduar që pas eksperiencës së saj me gazin lotsjellës, Albulena Haxhiu kurrë më në jetën e saj nuk do të lejojë që të keqpërdoret nga shefi i partisë ose kushdo qoftë tjetër. Albin Kurti edhe kësaj radhe, si në rastin e gazit lotsjellës, Albulena Haxhiun po e përdor si armë kundër shtetit Kosovës. Prandaj kjo është e pafalshme, sepse Albulena Haxhiu po jep shembullin më të keq të aktivistes, shembullin më të keq të politikanës dhe shembullin më të keq të gruas shqiptare. Faleminderit. Kaq kisha. Po, veç edhe një pyetje, po nëse ki mundësi, VV-ja thotë që është kandidate më e votuar. Tani mua nuk më intereson fare çka thot Lëvizja Vetëvendosje, ju media duhet të merrni edhe ju mësimin e juaj, sepse e keni zonë vendin e 99 për lirinë e medias dhe është mirë që të paktën deklaratat e tyre shoveniste të mos na i sillnin ndër hundë. Nuk ka asnjë arsyetim dhe asnjë justifikim për bllokimin e Kuvendit. Është turp dhe është e pafalshme që Lëvizja Vetëvendosje duke e përdorur Albulena Haxhiun po punon në kurriz të popullit, thjesht në dam të popullit. Prandaj kjo është e pafalshme dhe është bë e padurueshme. Unë mendoj po që edhe ju duhet jeni, ne kemi votu kundër zotëri disa herë dhe nuk do të bi më pre as viktimë e lojës së Lëvizjes Vetëvendosje. Faleminderit shumë. Ata po thonë që nuk i keni të sigurt deputetët. Më intereson çka thonë ata. Po megjithatë jam mes vetes po folni përmes mediave bile. Mua nuk më intereson çka thonë ata. Mua më intereson shteti i Kosovës. Ata të cilët të sigurt votat e PDK-së. Ata të cilët nuk e kanë vendos asnjë guri, qoftë në themelin e lirisë, qoftë në shtetndërtim, nuk e kanë asnjë të drejtë që të vazhdojnë të shkatërrojnë shtetin e Kosovës. Faleminderit.